Dhe ka ardhur momenti që unë të luaj me dy fitues të Super Beta! Okej. Ja ku jemi me dy fituesit e Super Beta. Mund të prezantoheni, ju e keni emrin? Hyria. Hyrie kush? Saliasi. Hyrie Saliasi dhe? Dhe unë jam Julian Rregullari, banues Tiranë. Juliani, pra Hyria dhe Juliani. Tani, Hyrie, je gati të luaj me Super Petën? Po. Ka 5 milion aty në fund. Pasha fat. Atëherë të lutem do hypësh ti e para. Aty nga mbrapa. Okej. Atëherë zonja Hyrie, unë të ndihmoj, qëndro këtu Xheni, s'ka gjë. Okej. Je gati? Urdhëro. Tek pjesa blu, mbështet Super Petën dhe e hedh. Jemi gati publiku. Gjysë milioni si fillim. Urdhëro. Ke edhe një milion sha, që të presin. Opa! Ah! Ke bërë 60.000 lekë të reja deri tani. Urdhëro. Gati. Opa! 1 milion! Eja, eja, e dashur, eja. Atëherë. Okej, ja ku jemi. Bukur. Nga Super Peta 160.000. Atëherë, qëndrojmë këtu, le ta mbaj një çik Avi, se nuk lodhet. Eja, eja, i dashur. Atëherë, faleminderit Selin. Juliani, po? Julian urdhëro. Të shohim, fillojmë me ty, peta e parë. Kemi tre super peta. Gjysë milioni. Julian, peta e dytë. Pra 50.000 lek. Opa! 1 milion! 1 050 000. Pra, opa, 150.000, pra 1 milion e gjysëm. Pa njerë. 1 milion të tjera! Eja, Julian, eja! 2 milion e gjysëm! 250.000 lek, ja ta shohim. Mere, Julian, mere. Ta marri dhe zonja tani, Avi, bolli mbajte se s'janë më të tuat. Okej. 250.000. Dhe po t'i bëjmë së bashku, më duket se shkojnë në 400, pra shkojnë në 4 milion e 100 mijë. Atëherë, 410.000 lekë të reja nga Super Peta. Ti gëzoni. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Urdhëroni, mund të shkoni në vendin tuaj, ti gëzoni. Nga dita e nesërme do të keni parat në llogari, pa merak. Dhe bëhemi gati.